fort lumturi. Ungjilli i sotëm është një ungjill shumë i rëndësishëm për të na mësuar ne rreth jetës tonë. Mbasi dy vëllezër po grindeshin për trashëgimin, njëri i afrohet Jesuit dhe i thot: "Thuaj tim vëllai, thot, që të më japi edhe mua pjesën time, vëllai vogël." E Jesui u përgjigj atyre dhe u tha që nuk jam unë gjykatësi juaj për këtë gjë. E drejtua atyre që ishin rrotull duke i thënë që ruhuni, thot, nga lakmia, sepse jeta është shumë më tepër se sa ato që kemi ne. Dhe pastaj u tregon atyre këtë parabolinë sotme që është shumë e rëndësishme. Thot, një njeriu, thot, të korrat i erdhën shumë mirë. Pati pamas, dhe mbasi pati korra shumë të bollshme, filloi dhe shqetësimi tek ai. Duke thënë, çfarë duhet bëj unë tani, thot? Do bëj këtë gjë, thot. Do prish, thot, grunaret e mi, thot, dhe do ndërtoj disa më të mëdha, do fuz gjithë drithin tim atje, thot. Dhe do i them shpirtit tim, thot, tani dëfreu, thot, pusho, thot, edhe rri, thot. Po Perëndia lart i qiell tha, i marr, thot. Sot do kërkohet shpirti i yt, thot, nga ty, thot. E kuj do i mbeten gjithë këto që i keni grumbulluar? E kjo është parabolia e sotme. E kjo është një parabolë që na drejtohet gjithë secilit nga ne. E para na bën që të kemi kujdes nga lakmia, sepse një shpirt lakmitar nuk kënaqet asnjëherë. Ai që nuk kënaqet me pak, thot Salomoni i ditur, e gënjen mendja se do kënaqet me shumë. Sa më shumë të grumbulloj, aq më shumë shqetësim do ketë. E lakmia helmon dhe marrëdhënien ndër njerëzore, sepse njerëzit do vendosen konflikte të shumta me njëri tjetrin. Fjalët e famshme të Gandhit që thonte: "Bota ka mjaft për nevojat e gjithë secilit, por nuk ka mjaft për lakminë e gjithë secilit." Lakmia shkatron si personin që e ka atë gjë, ashtu dhe gjithë njerëzit që janë rrotull ti. E megjithatë Zoti na kujton për diçka tjetër shumë të rëndësishme, që një ditë ne do largohemi nga kjo botë e do shkojmë përpara Perëndis. E nëse nuk jemi të pasur përpara Zotit, sikur gjithë botën të kemi si pasuri, nuk do na vlej, sepse çfarë do jepni ju në përsëri Zoti në këmbim të shpirtit tuaj? Pasuritë e shumta shpeshherë mund ta dëmtojë njeriu. Zoti nuk e dënon pasurinë vetvete. Pasuria është neutrale, po varet raporti që vendosim ne me pasurinë. Nëse ne do e shikojmë veten si kujdestar të pasurisë së Zotit dhe ta përdorim atë jo vetëm për veten tonë, edhe për të tjerët, ajo do kthehet në bekimin tonë. Nëse ne do e shikojmë vetëm se është e jona, si shta i pasur i sot, që Zoti e quajti i marr, drithi im, hambarët e mi, shpirti im, pasuria ime, do të thotë që ajo do kthehet në zotërimin ton, e do shkatërroj jetën ton, edhe padyshim dhe jetët e shumë njerëzve rrotullnesh. Le të mundohemi që gjithçka që kemi mos ta kemi vetëm për vete, po ta kemi edhe për të tjerët. E le ta kemi gjithmonë përpara syve dimensionin e përjetësisë, sepse sado që duket si paradoks, vetëm njerëzit që shikojnë dhe këtë kohë të përkohshme në dimensionin e përjetësisë, ata mund ta gëzojnë dhe këtë kohë të përkohshme. Ndërsa ata që shohin vetëm në dimensionin e përkohshëm, ata janë gjithmonë në ankth dhe në stres. Dhe as mund ta gëzojnë dhe atë që kanë, sepse gjithmonë lakmia do i duhet që të grumbullojnë akoma dhe më shumë. Ju e dini nga Bibla që njerëzit e parë jetonin shumë gjatë. Mathusalemi 965 vjet, Adami 930 vjet. Dhe ekzistonte një traditë në Izrael në atë kohë që thonte këtë gjë: ata njerëz nuk ndërtonin shtëpia, se thonin shumë pak jemi dhe do largohemi. Merrin me mend me 900 vjet dhe ato i dukej pak dhe do ikin, po jeta jonë që është shumë e shkurtër. E ne nuk mendojmë për pensionin e përjetshëm. Shikoni çfarë bëjnë njerëzit për pensionin e përkohshëm. Paguajnë me vite, me dekada sigurime shoqërore për ta marrë atë. E dikush do të gëzon, e dikush për arsye të ndryshme jo. Ndërsa për pensionin e përjetshëm ne nuk depozitojmë dot asgjë. Nuk depozitojmë sepse nuk e besojmë. Besimi nuk është vetëm thjesht pranimi i Perëndisë që ekziston diku atje lart. Besimi është të mbështetemi te Perëndia e të kemi besim që Zoti do kujdeset për nevojat tona nëse ne do jemi të pasur tek Zoti. E çfarë do thotë jemi të pasur tek Zoti? Do thotë që të grumbullojmë thesare në qiell, të kemi dashuri me njëri tjetrin, të kemi dhëmshuri ndaj njerëzit që vuajnë. Dhe kjo nuk është një sakrificë e madhe. Sakrificë më e madhe është të grumbullosh e këtë lakmi në shpirt. Tregohet një histori shumë e bukur, një mbret shumë i pasur që kishte gjithçka. Kishte pasuri pafund, verat më të mira, ushqimet më të mira që mund të ishin atko, veshjet e mrekullueshme. Dhe një ditë
Takoj një asket që jetonte në shpellë, i cili jetonte vetëm me bukë edhe me ujë dhe gjithë ditën lutej. E duke e parë atë, i erdhi pa keq. E i tha: "Më dhim se shumë thot për sakrificën e madhe që po bën ti me jetën tënde." E asketi u përgjigje i tha: "Sakrifica jote është më e madhe se sa e imja." Dhe mbreti u abit dhe i tha: "Si ka mundësi kjo gjë? Po unë kam hequr dorë tha nga gjërat e përkohshme, ndërsa ti ke hequr dorë thot nga gjërat e përjetshme, që do thot humbja jote do jetë akoma më e madhe." Po këtë vizion ne sot e kemi humbur, sepse kemi humbur dimensionin e përjetësisë. E duke humbur dimensionin e përjetësisë, ka filluar tharja dhe deformimi i shpirtit. Fjalët e famshme Dostojevskit që thot: "Nëse përjetësia nuk ekziston, të gjitha janë të lejueshme," vërtetohen në botën e sotme. Ja shikoni, njerëzit kanë larguar Zotin nga jeta e tyre e përditshme, e shikoni si është bërë jeta e gjithë secilit, një ferr, stresi, ankthi, sherrë, grindje e gjithçka tjetër, sepse ne nuk mund kemi dot paqe nëse Zoti nuk do jetë brenda nesh. Njerëzit të gjithë sulen për lakmi, e sulen për pasurira. Madje një personazh i sotëm në sy tona do ishte njëri shumë i suksesshëm. Çfarë themi ne për njerëzit që kanë grumbulluar shumë, kanë ndërtuar 6-7 shtëpira, kanë paranë për shumë banka, kanë gjithçka tjetër. Të gjithë thon luma i thot, ka siguruar gjithçka. Po Zoti nuk thot të fjalë. Zoti thot i marr thot, unë shpirti yt thot sot do kërkohet nga ty. Dhe nëse ne nuk jemi të pasur tek Perëndia, do thot që jemi të varfër. Pasuria në vetvete, nëse Zoti nuk është i pranishëm, kthehet në ankthin ton. Është një libër shumë i dëgjuar në botë, shkruar nga psikiatri i madh Karl Menninger, i cili ka trajtuar shumë pacientë dhe midis tyre është shumë të pasur. Në këtë libër tregon një histori. I vjen një pacient që kishte rreth 10 milion dollar të ardhurë në vit. Merrni me mend ju 10 milion të ardhurë. Edhe kishte ankth shumë të madh. Dhe një herë kishte tentuar dhe të vriste veten. Dhe në një nga seancat që po bëja unë me të, tregon psikiatri, më tregon thotë që pasuria më krijon shqetësim shumë të madh. Se s'di thotë se çfarë të bëj me të. Edhe psikiatri e këshillon dhe i thotë: "Pse nuk bën bamirësira thot? Bëj diçka në kujtim thot babait tënd, bëj diçka për në universitet, për spitalet, për jetimoret e për gjithçka tjetër që mund të mësh." Dhe ai përgjigjet dhe i thot: "Po ky është problemi im thot, sepse nuk mund ta jap dot thot dhe ajo më krijon shqetësim." Dhe për këtë thot: "Ti vendoset vrasësh veten?" Dhe pacienti i përgjigjet me këtë fjalë: "Po çfarë të bëja tjetër? Një njeri me 10 milion dollar në vit e përsëri me ankth dhe me stres, sepse pasuria pa vlerat që vinë nga Zoti mund të kthehet në dëmin ton, në dëmin ton dhe në dëmin e njerëzve që janë rrotull. Prandaj dhe Zoti sot ne na paralajmëron e na thot që të heqim dorë nga kujdeset e kësaj jete. Jeta është më shumë se kaq. Dhe në mësimin e tij na mëson e na thot: "Mos u kujdesni thot se çfarë do hani. Shikoni zogjtë e qiellit, as mbjellin as korrin thot, e megjithatë ati juaj qiellori ju shqen. Shikoni thot zambakët e fushës, sa bukur janë të veshur, a Solomoni me gjithë madhërinë e ti nuk është veshur si këto, që bari sot është thot, dhe nesër thahet, sa më te për ju o bespak, besimi jonë i pakët në shton lakmin, dhe sulemi për ta fituar, e duke e fituar e humbasi." E fjalet që në thonë Zotin unë gjithë që duken si paradoks dhe thot që kushdo që dhe fitoj jetën e ti dhe humbas, dhe i që dhe humbas për mua dhe unë gjithë tim dhe fitoj, janë mëse të vërteta. Duke u përpjekur të grumbullojmë sa më shumë, e duke menduar se fitojmë, pa dyshim që ka shumë shansi që ta humbasim shpirtin, sepse një pjesë e madhe e pasurive vet me padrejtësi, duke arrëmbyrë të tjerëve. Nëse Zoti na ka dhënë me bollëk diçka, do thotë që jemi kujdestar të atyre, e duhet ta ndajmë dhe me njëri tjetrin, sepse një krishter nuk mendon vetëm për vete. Një krishter që mendon vetëm për vete nuk mund të jetë dot i krishter. Qenia njerëzore është një qenie komunitare, që do thotë ne realizohemi në një komunitet dhe kemi përgjegjësi dhe për njerëzit që janë rrotull nesh. A nëse ne do kishim këtë gjë në shpirt, duke ndihmuar të tjerët, më shumë do ndihmonin veten tonë, sepse do vendosnim thesare në qiell dhe ditën që do paraqitemi para Zotit, do gjenim diçka në ato banka që nuk vjedhet dhe nuk mbaron pasuria kurrë në bankat qiellore. Le të mundohemi që gjithçka që kemi ta ndajmë me tjerët. Jo vetëm thjesht pasurira fizike, po dhe pasurira intelektuale, gjithçka tjetër, për t'i ndarë bashkë me njerëzit e tjerë, sepse një krishter që t'jetë i plot, duhet të jetë pjesë e një komuniteti.
një krishter i vetmuar, i mbushur nga egoizmi, jo vetëm që nuk është i krishter, po jeta e kthehet në dëshpërim shumë të madh. Sot bota është plagosur pikërisht nga egoizmi, sepse të gjithë mendojnë vetëm për vete, e do mbeten vetëm. Ja shikoni, të gjithë vjetrit moshuarit kanë mbetur vetëm. Të gjithë mendojnë vetëm për veten e tyre. Madje braktisin edhe prindrit, sepse mendojnë vetëm për veten e tij dhe harron që një ditë dhe ai do plaket dhe ashtu do mbetet edhe vetëm. Se për çfarë do gjëje që ne do përpiqemi, atë do gjejmë. Çfarë do mbillni, do korrni, thot proverbi. Nëse ne do ndjekim kotësin, padyshim që do bëhemi të kotë. Nëse ne do ndjekim egoizmin, padyshim që do mbetemi vetëm. E ti është dhe milioneri më i madh në botë, i vetmuar, ti nuk ke asnjë gjë. Nëse ne nuk do kemi ngrohtësinë emocionale të familjes, të komunitetit, jeta kthehet në ferr. Ky është kuptimi i parabolisë sotme. Le të mundohemi të bëhemi të pasur tek Zoti, sepse jo vetëm që në jetën që do vi, Zoti do shpërblej, po dhe në këtë jetë, jeta jonë do jetë mbushur me paqe edhe me gëzim. Amin.